Na kotët ja kemi mbyll shkolla shqiptarve, i marrën internime, i dënojmë ata. Sa dere sa rapsode këna nëdë. Rapsodia shqiptare lind me vetlindjen e popullit shqiptar, e cila në fakt nuk është vetëm rapsodi, por është vet historia popullit tan që u bart brez pas brezi nga rapsodet e popullit. Në fillim, rapsodet këndonin malsorqe, e me vonë, me lahut, qifteli, kaval, gajde, dhe instrumente tjera të ngjajshme. Rapsodët rol të rëndës ishim lujten në periullat kohore kur ndalohet libri dhe shkolla Shqipe. E posi yn mbjetoj me shekuj sepse për bazë kishte guximin, humanizmin dhe drejtësin. Mbi të gjitha i këndohej nga dhënimit e liris mbi robrin. Motiv ky që ju shërbeu të gjithë brezave për luftë qlirimtar. Fjalla rapsodë është fjalë shumë e vjetër. 500 vjet para epokës së re u përdor kjo fjalë. Rapsod do të thotë përcjellës, do të thotë interpretues i kongës prej një brezën tjetër ose prej një individi në individin tjetër. I Bish Mulaku ishte ndër rapsodët popullor më të shquar në kohën e tij, jo vetëm në Kosovë, po dhe ma gjërë. Ishtë vetë rëshikimtar i një plejade të tërë kongtarësh, jo vetëm në Drenicë, por dhe ma gjërë. Unë si me i Bishin e Gjeneratë, jenë ka si fëmi, ajo ko para me e diçka një matë mëtë, si që se me gjonë kër e nashkue, ajo ka pas qef. Jenë thë klerë, marë kë marë kë pej bishtit kalit jakëpot ke mërejke e sil ke i thu për pej tala. Në herën e parë si thmi diku i kem pos 12-13, 53, jena kon padalisht, na vejle s'kem pos e s'kuqa. Pa ty kon me vejle, që një farhalit bëshjon këtë pej zbite. Pa i knej ka pak edhe i bike. Kem kënu e diju në mirë dhe kem bo shumë dhe e këna një se në vike keqë. Banë fund, kamën e Selma Kadris e di që kena kënu e. Edhe një dy tjera të naj e ka morë. Pare në ka dhonë Brahim Tërnovci. Në atë ku, ajo ko deputet në fshinë, që ajo ko i shkon pa orë dhe u këthuju aty në dorësëm. Ta shësona i ka dhonë nuk e ditë hekri, kem koha 5 dinora, diku që aty. Me i Bishin si thëmi, jena rritë dhe gjumë i që nga ka do. Aj pa të qefë shumë për kjarë edhe e vazhdoj unë, nuk u shkoj edhe nuk kisha qaqë interesun. I Bishin 55 nja ka fillu me kështu me kënu me mirë. Aziz Nuraku ja ka marrue sharkin. Sa që Sërshka isha me tonë dyre gjojshë. Tu mësu me i rohë, i Bishin, fërë të ko më rakë për klërë, ka kënu me sa dy gullubosin, me Brahim Regjen, kajtaz Brahimin, edhe Malsyllin. Një herë mirë më kujtuhet, jenë orë drenevë se u këtë jenë që këpushtë. E ka posë mara, ka i përmë thëtë hajtë dhe më shku me nejtë mazdarë, këtë në herë shkëshu. E në shku e shko sali e ferisi. Ta është se kush i ka thonë aty, nuk dije. E ka thirë feri, aj sali e ka knu i kongë për shfarë nuk unë bjën dërmen. Edhe a disunë të nasë nuk jëmë po dhe fërtë ljarë tyne, e këmi kur i ka thonë, tha, gjallër sa vazhdoha se ki me kohë këngëtar i mirë, tha se paske tha dhe stopin për këngëtar. I Bish Buroja
u lind me 1 nëntor 1939 në fshatin Buroj, komuna e Skënderajt. Koha e poqi më herët, kështu që në moshën 10 vjeçare e mori sharkinë dorë, të cilin zdolëshoj nga dora gjerë në fund të jetës. Drenica konsiderohet djep i trimëris, por njëkohësisht edhe djep i rapsodve. Dëshiroj, nga kjo liber, ku është edhe emri i Bishmulakut dhe këngët e tij, t'i theksoj disa nga rapsodet më të shquar që i Bishmulakut, ose i përcel vetëm këngët e tyre, ose pa të fatin të rrinmet asë bashkut, dhe ti merë ashtu tekstualisht, të arun originalitetin e tyre, të paprekur, kështu, i Bishmulaku, unë dikua, nga këta këngëtar, Sefer Beçuku, i Artakullit, afër vështërisë. Në bajis të Elshanit, limon zarisës i Bihalimi. Në bajis të Kolshit, Tafil Krasniqi. Në Bezhenik, Zemaj Beraktari. Në Broj, vet i Bishi me Mehmetin. Në Qubrel, Ajet Palici. Në Glanasel, Halimbeqa e Daud Karacica. Në Glogovc, Tahir Drenica. Në Zbit, Ta Sahiti dhe Hasan Erizah Izbita, në Kërëtis të epërme, Selman Bala, Kopilis të epërme, Kajtaz Ibrahim Shada, në Kopilis të pështëm, Ibrahim Regja Marcila e Rejgashi, në Krasmirovs Ibrahim Krasnici, në Kërmal Dervish Gojuli, në Nekos Adilcena e Adilcen Dugoli, në Pëllat Rust Kaboshi, në Poklek Hysem Gërani dhe Ram e Halil Cërëvëdiku në Tërstenik prej Habil Kukicit dhe Cuf Kadishanit. Kure imitan të kongë në Habil Kukicit, si do mos oso kukën, se Habil Kukicit ka kënu oso kukën pa daradaljes se lahuntës e malcis, aty jepte një improvizim, aty jepte një inspirim të veçant tjetër. Nga verbosti Hashim Shala, Habib Shala, Tahir, ky Mustaf Shala të tjerë. Kurse jashtë Drenicës, i ka dashë dhe i ka admirue tepër, këta këngëtarë, nga Lapusha, Gjeril Islami, Hamz Roda, Ali Paci e Bajram Sadiku, Salih Eferis Krasnici, Ali Krasnici, Muhammed Bashota, Bajram Bonja, Sef Mleçani, Medbit, Imerin, Osmanin, Ibrahimin e Beqirin, dërtet, Gani, Maralia, Sedi Jovici, Qerim Gashi, Islap Qeva, Halil Bytyqi, Enaim Krasnici, në Lapen Gëllap, Beca Noli, Muharrem Gashi, kurse rapsodi kryesor, pejt e cilit së dhe kemë dhurat, jo vetëm kongën a Zemgalicës, por dhe krete pikën historiket e Drenicës, Dervish Gojulin. Kështu që i Bishmulaku e ka vlerësu tepër. Prandaj, në bazë të kësaj çka thash, deli Bishin njerin nga rapsodet më të njohur. Jo vetëm i Bishin, por dhe para ardhësit e ti, Malsylën, Ibrahim Rexhën, Kopilisi, e ka pas një melodi të veçantë nga gjitha regionet tjera të Kosovës e të Shqipërisë. As në Shqipëri, as në Kosovë, nuk kom pas rast të ndëgjej një melodi dveçant si e ka pos i Bishmulaku pra shëgjini si thash prej Malsylis edhe Ibrahim Rexhës. Dhe krejtë në fund, deri sa shkolla për popullin shqiptar ishte od, mësuesit e kësaj ode, profesorët e kësaj ode, arsimtarët e kësaj shkolle, kanë qenë burrat e menqër edhe shahirat, apo si thëmë ne, këngëtarët. Prej ty në populli ka mësu historinë me humbjen, si thëmë, vdekjen e i Bishmulakut,
Tradita jonë folklorike ka hup njerin nga personalitetet. Më të shqura, por me gjithate, kom shumë shpres që këtë tradit nuk të të hum. I Bish Buroja, po thuaj se në të gjitha këngët i këndoj trimëris, heroizmit dhe burëris. Shperia popullit shqiptare mohet me tërë qetelis, me tërë sharkis, rapsat dhe kanë mohet, këngëtar dhe kanë mohet. Ku ka ndodhë një njëri, një ndishka që ka ndodhë, e ka thuar kongën edhe ka të mund qëtë. Konga me deliz në 12 në sene, që ka liftuare, për këjshri, atëherë kërkush nuk ka shkru këta. Po autori, dhe më thonë, e ka bon kongën, e ka mojt gjallë dhe sëndë. I Bishi, përveç që ishte një rapsod i njohur, a i në vete kishte tiparet e veçanta si realitetin, humanizmin dhe tiparet tjera të një burit e veçant. Atëherë u loshin nusë u pare. Po. U loshin pare, në kryshit. Po, kryshit. E njoni shkaj pruni pare, që e kua me meti. E pruni pare të natima që e kështë një. Kur i pruni që kash, ato e porësh, edhe i pruni tha, po dëmë janë gjithash, ku i mërë kjo? Valoj, dhe mërë i bishmu ljohu, se une, si që ka dojnë une në katën emna, dhirna, dhe pasha zotën, tha, kesh tha i mërë, dhe që jamën falë nusës, dhe se mërë kesh me përci për porë. Ashtë gjore vërdaj, valoj, milohi, më më bon këtu, kush e di qka dërste nuk e marë. Meri paret e që janë nusës të tukë për harë nusëja, isho dhe të shikët djali, e me të mirë kur t'i bëjsh nëjtë pje paret. I Bishi, përveç që shquaj si rapsod, mori pjesë edhe në këshillin e pajtimit e gjaqeve dhe ngatresave në fshatin Buroj dhe fshatrat për rreth. I Bish Mulakën e kem njotë si kur fëmi i vogël që isha në përdarsma. Ko ka marrë në vitin 2004 imam në fshatin Buroj, kemë formu një këshill të pajtimit. Dhe në atë këshill, ka marrë pjesë do të thotë dhe ka qenë një unë i prej themeluzet këti këshillit. Fshati ynë, fshati Buroj nuk nje asë një nga të resë në dërmjet veti. Nduke ju falenderuar i Bish Burojës, Halit Thoqit, e shumë njerëzve tjerë. Unë du me e cekë vetëm një rast kër ishëm në një pajtesë në një fshatë ati vojnik, po thëtë, nëse problemi është sa që mundim shenë me fletë dohonit, intervenë dhe varapë, se tani me qarëshaft i argonit nuk mund është me mbyllë ato. Kjo është një fjallë shumë e madhe, në nuk do të zgjasë ma shumë, duke lutur Zotin e Madhëshëm që isholla ta këtë monë rahmetër dhe mëshirën e vetë, isholla Zotin Madhëshëm e ka shpërblim me Gjenetin Firdos. Për rapsodin e popullit i Bish Buroja, sot rrëfejnë shumë bashkë rapsod, po edhe rapsod të tjerë të gjeneratës së i Bishit. Edhe me i Bish Buljokun, kemi fillu në kongën, unë e ju moshatuar me thonë. Me thonë marë spori që sefte kemi kënue, jemi konë para ushtara këty një herën, këti ishë Jugoslavisë, jemi konë klinë të eperë. Aty kemi kënue, krejtë rinishë ka ishën, unë e i Bishi, kënojshën, ata kretë shoqënia të urë të këshën e në ngëshën mua i Bishit. Kemi kënu me i Bishin bashkë. I Bishit ako një këngëtar i pazavëzushëm. Një këngëtar shumë i mirë, ka pos me lëst mirë, ka pos me lëst gjitha rrethër jo vetëm këto dënisës, po ka kënu gjitha këngët e ka kënu. Pas një stil të kongës dëvequmë. Nuk ka kënu nalt, as ka kënu ullt, ka kënu mesëm. E ka pas një zotë këfjellët. Fjallët ju kanë marrë veshë. O interesant, madhë me lës tina, e ka pas mesëm madhë me lës. Kah ka pas shqiptarë, ja kanë pëlqyjat me lës, ato kongë. Ja kanë pëlqy nejnë. U konë mikë pritësë. U konë fjallë butë. U konë shëkë. Këmë bo një kongë i Bish Mulakut mja këtu. Vetëm tekstin për jau thëmë disa fjallë. Qifteli në rrë ka ndërë, e zemëna më thëmë i kënu këtë kongë.
mi kënu borit kongës e tëdës, i kënu i rapsodit i bishbrujës. 50 vjetë më sharkin dërë të i kënu në për Kosovë. Konga ti gjithë talon ke lezetin të i kënu bashkë me Mehmetin. Në Shqiptari në perioda nuk ka ven që s'kënë i bishbruja. Zoni i ti i këthjel të siari, pushojnë zemër zhdo Shqiptari. Kam shumë, më thonë për tonë, i qëft, i letë dhe i Kosovës. Me i bishë mullokun kemi kënuë, jemi konë Vahush, u kua dhe ka dërgja të ydenë si dëshmi thonë. Jemi konë dhe për Dërnisë, dhe për Vahushë, jemi konë në Rakinisë, jemi konë në Radishevë, jemi konë bytën bashkë, kemi kënuë. I bishë mullokë, u konë i këngëtorë një rapsët shumë i mjenë, i ka kënuë këngë të mjenë. Unë e këmë kënuë dhe me vlonë Hasoni, me to kemi kënuë edhe me i bishën, kemi kënuë i gjithë bashkë. Ka posë me lëstë mirë, ka posë me lëstë gjitha rrethër, jo vetëm këto Dërnisës, po ka kënuë gjitha këngë të ka kënuë. I dikë ku ka kënuë me Ibrahim Rezin, se e mërë një dhe Ibrahim Rezin mirë, edhe këto këngëtorë të këti rrethi këtë, me Mehmetin, akonë në tërë kërë kemi ne mos porë ndorësëm të Elia Asani. Të ishëm na, po baba mu më mërë kema zveti shumë i rrimë, ko? E i bishë e akonë jo vetë si këngëtorë, të është këngëtorë dhjetë, e ka dokumentarë bëllë, po akonë burë i mirë. Akonë e ka ndeshë shoshnija gjithë, ka ka shku ka lo veprat mira. Na kemi kërku Maqedoninë, Dërnisën, ne që Kosovën marë, s'ka Allah, bëgë Allah, gjithë Kosovën marë, ka hasin, ka kemi shku bisedin i bishë të kanë bërë, si këngëtar i mirë, si rapsod i mirë. Edhe kështu si e krahasojmë na shahera tonë të këti shkojmë na të aja tje. Lavdi i kofta tina, edhe familjes tina. I bishi gjatë karjeres e ti pat rastin të incizoj këngë edhe në radio Prishtinën e asaj kohë. Atë kur këna kënu në në radio, o konë Regja i Sërëvej, drejtor o konë i radjes. I radio Prishtinës. O nuk arraj. Edhe o konë Hakil Kuci. Po. Edhe o konë Hilgo Jani. Se u duke kemi shru tekstin. Atëherë kemi kënu një konë që kam jedon shtek të borit. Pej bish më lohit, unë i kom su. Që smi me arru kërë. I bish që akon këngëtari mirë, për mua dhe familjen të për bitës e, po dhe për mbalë kumbin. Qka ka kënu, i bishin e ke morë vesh, kush ka desht me morë. Ka kënu kong adhetare, ka kënu kong pi matë mira, ka kënu kong dëbrezi të ri, ka kënu kong të luftës të fundit. Ka mëni kong pi i bishit që se kumëni për jasë një këngëtari, edhe të kuhë në matë hershme. Fillim, mja kem njës gjithë me bishë kem nuna. Pse 55 vjetë. Kem shku këtë marë Kosovën, s'kem polë vendë Kosovën, Maqedoni, e kem shku me të mirë. Jetën me të kem shune. Ato se arrojnë dhe i desë. Me i bishë brojnë, e kemi kalu ma mirë, nuk ka ku më shkuë. U koni bishë shok i mirë, u konë burri mirë, u konë burri nërshumë, i ka pas fjallar akbet, me meti din një otë ku ishin 2-300 vetë, e bëjshin laf qifti alisi këty në pleqve, hajde i bishbroja me nabolla. E marrë ke fjallin i bishbroja, mi zaunike i ka pas fjall të pleqnarve të vjetër, ka pas fjall të mira, ka pas kong të mira, e ka nguë, sukur nuk di kongtarë, kone kanë gu ma fërë të dinë edhe alia, gjithë shosh një e dim. I bishi përveç që këndoj në oda, mori pjesë edhe në shumë festivali, si i këndojmë liris në Klin, në Rapsodin Shqiptarën Skënderaj, ku i bishit ju nda qmimi i veteranit të festivalit. Në festivalin Burimor në Drenas e festivalit vjera. I bishit me njohje dojndahat edhe nga shoqata për kulturë, Monte, Bellona, Itali. Duke marë për bazë rëndësinë e këngës rapsodike e cila luajti e rol të veçantë në bartjen e historisë në Breza, jo rallëherë, ata që i dëgjonin këto këngë e në veçanti rapsodët ndiqeshin dhe burgoseshin nga forcat e regjimit. Jemi konë katuni Svirës, të dodajt e Svirës, të shefki dodajna, o kuo nuk arrej.
Dorsëm e madhe, ko dorsëm. E shëhresh me dheqë të. Kalablak i madhe. E edhe në lipën kongën e Selmon Kadrisë. A është, a janë që të dhe që kënirë Selmon Kadrisë në troga jo? Po, po, po. Po, vada, po e tha të e temi që të e mëna. Që ku me mëti, një në hi. E pe kënjoj. E kënjoj me shpijet. Nili si ja tha nërëve. Ja këmë drejtë marshaltita në kohëllit bërë, u kërë dhe marshaltarë. Policia e nërë, derë, tëtë policë, qatë i krytë. Asha zote që shtopon që majlë, erdën e hinë, i nalëm në të shidojrët e. A, po në vezin ka e qyshe si e teke. Ne i se dulin, bile i shkonë aty, o, një borë zote i shkonë pa. Ka dalë hatri edhe, ne me ka pojtë zinë, ka pojtë trafën zinë. He, u ka nga torë, bre, tha. Pa i thale që pëknëshë, tha për ju dhe për dishit mu gjitë. Korë nuk ka dhe që nga ka thonë. Kjo, mjeshtrija. Se nga këshin zonë, tha tuk nuk që e konë. Mu bo kore, ju thë dhe nga. Rapsodës Shqiptarë në kohën më tërtë, kur Kosova ju kanë nështrua masa më tegra, ne kontribut mjaft ma sa për këtë qartës kontore dhe rrujtës dinitetit. Për këtë procitoj vetëm një fjallit, një armikët shumë masë shqiptarët në kolla pashqicit në vernë, thotë kështu. Na kotët ja kemi mbyllë shkollat shqiptarëve, i marën internime, i dënojmë ata. Thë dere sa rapsodit kënën nëdë, gjithë mërën thotë ja kujtonë shqiptarët që ta nuk e kanë shtetonë Serbinë, po e kanë Shqipninë. Dhe gjithë mërën dhe të në tërën me i bashkan gjitë. Edhe na që atë ditë sot dhe pritëm. Na jemi bashkë, na jemi të lirë. Mund të quaj jo vetëm rapsat, po konga ty në gjithë herë ka qenë në përshekuj kënjum për amikun. Konga ty në ka qenë gjithmonë frymëzim për liri dhe për dashni të dhevët. Une jam i frymëzum shumë kur shaf njerë sot, sidomos dëgjus edhe shikus që i kanë përjetu kongë të tyne dhe i kanë dëgju dhe thonë se edhe lëtë nga kanë shterë kër i kime dëgju kongë të tyne të taj drenicës të i bishbrojës dhe unë kam thonë kështu zonë i tyne plum i barë ka fluturu të gjithë shqiptarë për i bishin rëfejnë njerëz të artit dhe kulturës. U linda dhe u rrita me këngët rapsodike. Në fillet e jetësime nuk ishte ndonjë event tjetër kulturor përveç këngës që këndoj me sharki. Si fëmijë, kudo që dëgjoja se ka dasëm, shkoj edhe i shikoja rapsodet. Rapsodet që edhe sot i kam për zemër e janë i Bishbroja, Vlëzrit, Izbica, Salih e Ferizi, Dbite Sef Mleqanit, Ilir Shaqiri, e shumë rapsodë të tjerë. Këngët që me pëlqenin maset e përmi, por edhe sot me pëlqenin, nga i Bishi janë kënga Zëmbejtës, kënga Ahmed Delis, Danderocit, Arif Sinanit, Hasan Aga Qika Patureshë, Bejta Syla, po i Bishi këndon të edhe këngë të Arshikis, si do mos kënga mora avdesin e Sabahit, edhe shumë e shumë këngë të tjera. I Bishbroja ishte një artist i vërtet, sepse aqë e këndon të këngën me ndjenje shpirtërore, sa që të bëndë që po e shikon gjarjen me sy. Unë si fëmi u frymzova në këngën Arif Sinanit edhe thoja se kur të rritëm do të bëj një film artistik ndra u bë realitet edhe në vitet 1995 e realizova filmin artistik me titullin Deri Kur e me personazhin kryesor Arif Sinanit. Mesazhi im prej artistit për brezin e ri është të kultivohet edhe të këndohet kënga rapsodike, sepse në to e gjejmë
historinë tonë që u bartë ndër breza. I bish buroja këndoj në mbarë të rejvat shqiptare, Kosovë, Macedoni e Gjetiu. Kemi shku me i bishin në përkatune, mas shpeshi, të në nëthiren Makedonije, të tove gostivare, përsheve, bujanovce, rëfit gostivarit. Kemi konë përsheve. Unë konë në Komanu. Jemi konë tërno. Po vida është njëna konë haracin shkupit, sa herë më. Të vërëshin shkup. 1500 shpinjë që gronin, që gronin a konë 5 herë. Një katon Strojan është në kofi me Bugorë. Bashkë konë dhe me mjeti e në konë Strojan. Në Greshnjak, në Zajaz, me një trend vogël në Kërqov. A, te tu, gëstivar, mon Kërqov kërë në shkue, aty, pasha zotin, veç, shumë i veçra, apo në kuptani marjuni, Po, maj. Une, pe i brezit, matri i tharqim, une e kultivaj, paka shumë sa mundëm, kongën e ti më nëna mi kultivu. Më ka shty mi kultivu kongën e ti sepse e kom pa që e ka ndarë gjitha trevat. Si në Kosovë, si në Shqipëni, si në Macedoni, si në ku ka shqiptarë në Malzi, në Preshevë. Do me thonë ka qenë kongëtarë shumë i kjartë, shumë i ambel me zonën e ti. Ndo njëherë ndërshëta nga ka dhonë, se të akoj shumë shpesh edhe kritika, po unë ato kritika sëd i kumprit atëherë, në ashtë ajo bashmirë sëd, shumë jam mirë njës për tash për atëherë që mi ka dhonë ato kritika. Bishin nga ka dhonë gjithë kritika, po jenë këtë mira. Më ka thonë, amaneti jenë akutë shkute që gjali Krasniqi, amaneti zotit, kongët mësi preni. Mësi preshni kongë. Originalin e kongëve mësi preshni. Nuk mu në kënën, mëse këna. Mësë me morë senet të huje, shka së muni qënë. Originalin kënuët Ahmed Elia Zembejta e folën të shokët shumë. Originalin mëse preshni, tha. E tash po mdo këtë dyqysh, fërkljori po prehet ka pak. Kongë që vjetra që janë nuk duhet mu. Nuk mund është më mirë me lanë. Më kujtuat një rast e kumë kënua Selmo Kadri në stilin e ti. Masa ne e kumë kënua Kadri Bistricën. Tha, ma që i të dorën, në dijes post, tha, shumë mirë kë kënua kongën e Selmo Kadri, tha, veç vazhda. Tha, se me këto kongë, tha, nuk i me hupë. Me gjithë se Europa, këtë folklori, po me që të kongë, tha, se këto kongë i dënë popullë shqiptarë, tha, me këto kongë, tha, ti nuk i me stagnu, tha, kimi kultivu folklorin, edhe kime pas punë gjithë bashkë që shtu shpre. Kime pas punë, tha, se në kongë të pavdekshme. Tha një kritikë e ki, tha, në kongë në Kadri Bistricës, tha, a mëj me thonë, thash, pu, gjithë qef, thash, e prendaj, thash, nuk e di ku. Tha, termin kër e ke përdur, Kadri Bistricës, në që i kanë kom, e ka rëk Martinën në dërë, jo Martinën, tha, po manzerën, se Martina u konë këtë mretit, në kërë në Kadri Bistricës, tha, ka qenë manzerëka. Shumë e venë edhe shumë jam bërë njës për atë fjallë që më ka thonë, edhe për gjitha kritika tjera. Na i në rritë me kongë tyne, unë personalisht, me kongë t'i bësh më laku, tresh gashit, drenëzve, t'mleqanve. Kur flasë për i bësh më lakun, gjithë me ndaj që jam duke folë drejt për drejtë me të. Ka qenë një këngëtari fort, një shajri fort, i madhë, me vërtytit të larta, i cili ishte edhe si njeri i familjes, njeri i lagjës, njeri i fshatit, njeri i drenicës, ishte njeri i Kosovës dhe mbarë popullë të shqiptarë këtës janë. Pasi që pata fatin në dhone, disa herë me shku me këndu me ta, ishin fjallët e ti të para, që ne duhet pa tjetër që të përcjellim këngët folklorike prej brezin e brez. I bishi
tër jetën ja kushtoi këngës dhe historisë që e barti ndër breza. Kam dëgjuar ti e ke ndërprerë shkollën në atë kohë për shkak të këngës. Nuk jam peshmon. Më bazmo akademik. Di që më thonë kryetar Kosova. Si jam peshmon që e kumë përfundu këtë profesion. Edhe pse jam një prej gjeneratave të reja, kum pos rastin të dëgjoj të foli drejt për drejt me Xhaxhin Bish. Fjalët e tij dhe këshillat e tij do të flajnë gjithmonë në zemrën time. Edhe mos të zgjas më shumë, mund ta citoj një fjalë që thoshte Xhaxhi Bish. Hebre djem kënga është histori. Atëherë ta ruajmë historinë dhe gjithë folklorin. Sipas mendimit tim, unë mendoj që Shahira dhe muzikantat do të lindin. Mirë po i bish Broj apo i bish Drenit, zbesë se që do të lindin kor. Kalonin vite dhe Rapsodi i popullit po plakej, por dashuria për këngën e mbante krenar në jetë. Me përfundu emisionin me dy fjallë të këngës, Simon Kadris. U e gjuë është o konë plasë dhe. Hajde bojnë. O konë kërëntari o dhe. Po? E më pa të thonë një herë, dhe e beshë të një të këmë pasë. Ti thali që pa plënë për kapak për vjetë dhe oda o për një. Ashtë një oda. Me jo po, shka për vjetë, ashtë për me dhe fjallë të uatë e me dorë. Tha që pa të thonë, ndishtë tha me i thonë si unë. Po? Si zdinë me i thonë, si unë mësë mi qërë ditë. Që ndroj jetë nga një sëmundje shkurtër me dy korrik 2012. Por dashuria e popullit për këngën e ti e bën të pavdekshëm. Si djali i Bishit, mos i Bishit ka kontribuar shumë në folklorin burimor shqiptar, edhe të këta të rrit që merren me këtë profesion tash, dhe të kultivojnë këngën shqipe, historinë shqipe, se përmes këngës, popullit jonë ka përcjellë historinë të ime tash. Këndoj që 60 vjetë e ma tepër. Do me thonë që në kanë këndohet parë tonë, Saldi e Ferizi. Pe i bishin i nëngjoftë në 56. Edhe kemi shku dosma, shumë herë dosma i mizatjetë bashkë, po edhe i mikon shkum edhe talën kemë pasë gjithë mbërë me to. Por tani edhe në gjardhetën imi konë ushtarë bashkë me tonë në Beograd e kemi bo shërbimin ushtarak bashkë. Edhe kemë qumë mirë, edhe konë burë me halë. Rahmet Shvjet i posta konë në Shahiri mirë, i furtë. Por shë qërë kalonë dhe djemë, e kalonë Vlazni, e kalonë Pasarcë. Dhe me thonë që jena të kënoqën, unë shumë në një vetën, brengosën që nuk është mesin e tërë, i bishë më loku. Por prapë më gëzënë që sharkia ti nga ka bashku, e shola gjithë mund, bashkë jena. Me i bishin, sot ndihet krenar. Familia, Drenica dhe e tër Kosova.